Shqiptar, hajfa! Boksieri shqiptar Erzen Rustemi ka mbrojtur me sukses titullin e botës në peshat të rënda UEBF. Ai në Karlsruhe të Gjermanisë ka mundur boksierin Argentinas Juan Pedro Quigi Elmeti. Boksieri i cili jeton dhe vepron në Zvicër ka qenë mjaft i mirë në fillim të meqit duke hedhur dy herë kundërshtarin në tapet. Ndodhi kjo në raundin e dytë ku gjyqtari ndërpreu meqin dhe shpalli fitues boksierin shqiptar. Edhe në këtë meç, një numër i madh i bashkëdetarëve kishin shkuar për të përkrahur bokserin shqiptar, i cili ka falendëruar për përkrahjen e madhe që kanë dhënë. Përveç mbrojtjes së titullit, Erzen Rustemi fitoi edhe titullin GBU. Para duelit, bokseri kishte thënë se ishte shumë i përgatitur për këtë meç dhe ishte bindur se do të triumfojë dhe ashtu ndodhi. Por pas fitores, ai pati një dedikim shumë të veçantë. Rustemi ka thënë se mbrëmja 3 mars 2018 do të mbetet gjatë në kujtesën time për faktin se arrita të mbroj me sukses titullin e kampionit të botës në peshat e rënda të boksit profesionist, si dhe të fitoj edhe një titull tjetër nga Global Boxing Union. Dhe kështu, arrita të përfaqësoj densisht kombin tim në arenën botërore të boksit përmes flamurit si dhe himnit kombëtar, i cili ngriti në komb në Karlsruhe mira të pranishëm në shenjë falënderimi. Fitoria ime ju dedikohet nënave të Gjakovës dhe të gjithë nënave shqiptare, të cilat që 19 vite pas luftës i kërkojnë dhe i presin dhe nuk ju vinë më të dashurit e tyre, të cilët figurojnë në listën e të zhdukurve. Por, fatmirësisht, Kosova dhe Liria saj janë gjallë dhe janë në këmbë e po forcohen për dite më shumë. Më lejoni me këtë rast i falenderoj të gjithë ata shqiptarë nga shtetet e ndryshme të Evropës e që ishin të pranishëm në sallë stafin tim profesional teknik që më përgatiti dhe kontribuoi në këtë fitore, ka shkruar mes tjerash Rustemi. Shqiptarë, ju shqiptarë, ju faleminderit shumë për trajnë e juve që ma të milan vazhdimisht. Dijem trenat që kam arritur për përfaqësoj dhe njësisht dhe uroj që fitoret e shqiptarëve mos marrin fund asnjëherë dhe të vazhdojmë gjithmonë me fitore. Respekt kampionë Erzen Rustemi, dy fish në VBF dhe GBU, titull të mëdhej po vin. Respekt.